jocks to go to come to the time jagvadite o tri reperne me ve drinci umbis crepa rono ronsa jeta. Mishë të dashur, mirë mbrëma, sikur se keni kuptuar, ne sot në Pantheon do të flasim për artistin e popullit Sander Prosi. Ne kemi shkëputur këtë intro në fakt me pjesë kolona zanore e filmit Udha e Shkronjave, një film i papërsëritshëm ky. Ka patur shumë kërkesa në Pantheon. Na kanë shkruar shumë në adresën tonë, qoftë në pantheon@balkanweb.com, por edhe në Facebook për të trajtuar dhe për të realizuar një profil të artistit popullit Sander Prosi. Dhe në fakt kemi ja të kemi me Sander Prosin, sepse menduam që të përkiste me një datë të veçantë për të, edhe ka vetëm pak ditë ku është përkujtuar 30 vjetori ndarjes së tij nga jeta. Ka lindur në Shkodër në vitin 1920, ka marrë pjesë në rreth 100 role në kinematografi dhe në teatr bashk, është mjaftisnik me syt që gjithmonë përcjellin urtësi dhe butësi për të, gjithmonë është karakterizuar me termin Sander Prosi, si fisnik i madh dhe i butë. Ndiqni një insert biografik e më pas ne do të kemi në studio ku unë do të kem derin dhe kënaqësinë të kem një personalitet të madh të artit dhe kinematografisë shqiptare. Sander Prosi lindi në Shkodër më 6 janar të vitit 1920. Mbaroi studimet për stomatologji, duke qenë profesionalisht larg arti dramatik, por brenda dhimbjes artistike të njerëzit. Kjo do ta shtynte drejt skenës, për të deportuar në karaktere dhe figura historike dhe artistike, të cilat do të nxjerrin në pa aftësinë e tij për t'i tejkaluar ata dhe për t'i bërë pjesë të karakterit të vet. Burri me pamje fisnike do të thirrej her pas here me emra të ndryshëm dhe do të linte mbresa të veçanta për spektatorët, duke sjellë para syve të tyre Abdyl Sharan, kapitenin e Bikës, Dr. Kristo Borovën, peshkatarin Vranën, Jaho Labin, profesorin, Miti Vozarin, Sefedinin, Vaskal Todrin, Ismail Qemalin, profesor Mirushin, kolonelin John, Brunon, Markun, generalin, Pilo Mulligjiun e të tjerë. Ishte viti 1961 kur ai mori rolin e parë në film. Ishte personazhi drejtori të shkollës në filmin Debatik. Ky do të ishte fillimi, ndërkohë që ai do të spikaste dukshëm duke reflektuar impulset e magjishme të artit dramatik. Me shikimin e thellë, me të folurën e prerë, me zërin e ëmbël, ai nuk mund të mos shfaqte Sandrin e vërtet, njeriu në natyrshëm që u bë artist i madh. Në filmin Vitet e Para, ai bëri përshtypje spektatorit për një konkretizim të qartë të personazhit të Abdylit, duke mbetur në mendje të çdo kujt për një kohë të gjatë. Më vonë ai luajti në mjaft filma të suksesshëm si Horizonte të Hapura, I Teti në Bronz, Mëngjes e Lufte, Yjet e Netëve të Gjata, Në Fillim të Verës, Fijet që Priten, Përballimi, General Gramafoni, Udha e Shkronjave, Plaku dhe Hasmi, Kush Vdes në Këmp, Detyre Posaçme, Oshëtimi në Bregdet, Guximtarët, Shtigje Lufte, Generali Ushtrisë Vdekur, Njeriu me Top, Vajza me Kordele të Kuqe, Plumba Perandorit e të tjerë. Sander Prosi, si një nga aktorët më të mëdhenj të skenës shqiptare, është nderuar me disa çmime, kupa, medalje, si dhe me çmime të Republikës. Kështu në vitin 1975, ai u nderua me çmimin e Republikës së shkallës së parë për rolin e Jaho Labit në filmin Në Fillim të Verës. Realizimi i figurës së Ismail Qemalit ishte imponuese, kështu që ai u nderua me medaljen e Festivalit të Pestë dhe me çmimin e Republikës së klasit të parë. Për mëse 3 dekada krijoi mbi 80 role në 75 vepra të autorëve të huaj dhe tanët. Por klasi i lartë i tij bëri që asnjëri prej tyre të mos i ngjajë tjetrit. Trupi i drejtë, pamja fisnike, me një nur skenik, vështrimi i ngrohtë, plastika dhe forca e fjalës së tij nëpërmjet zërit të veçantë, i dhanë këtij aktori për masat e një artisti të madh të skenës.
ishte një vështrim i shpejtë ndër vite për jetën e të madhe të Sandër Prosi. Unë jam kthyer në studio. Jemi në transmetim të drejtë për drejtë në News 24 nderuar shikues. Është shumë e vështirë për të bindur për të ardhur në studio. Ktu në studion e Panteon kanë qenë figura të mëdha dhe personalitete të artit dhe të kinemas, por ai që kam ditën e sotme jo për të sfumuar vëmendjen nga të tjerët, por është një kënaqësi e vërtet ta kem dhe është fat për mua. Është artisti popullit, mban shumë tituj, mban shumë dekorata në të gjitha vitet e karrierës së tij, është aktori Reshat Arbana. Përshëndetje, mirë se erdhe Zotë Arbana. Mirë se jetë. Shumë vështirë për të ardhur në studio, por gjithsesi unë ende dhe tani nuk e besoj që jeni përballë meje. Ju keni një farë drejtë, po ne duhet të rrim nëpër dyert e televizore, sepse kemi kërkesa normal dhe njerëzit kanë dëshirë të na shohin, po ja që vjen një kohë edhe më boll, themi, boll, është ne intervista për ne është gjithë jeta artistike, filmat që kemi bërë, dramat që kemi realizuar. Edhe unë ju falenderoj sigurisht se mbase duhet dalim nga ndonjëherë se që të mos harrohemi, që të mos harrohemi. Po është mirë, me të thënë drejtën, po vi ka dhe një kohë që s'pas ke më dëshirë. Ama, kur vjen puna për të thënë dy fjalë për këtill njerëz, për kolos, dhe thoja, gurë të çmuar të artit dramatik, që si Sandër Prosi, i cili është pjesë e vendosur bukur në atë gjirdanin e teatrit kombëtar, ka vendin e tij të merituar, edhe ndrit ndër gjithë brilantet e tjerë të grupit të aktorëve të moshës edhe të kohës së Sandër Prosit të tij. Çfarë ju ka lidhur ju me Sandër Prosin, profesor? Sa vite keni që ju e njihni? Ju keni punuar bashkë për një 9 vjeçar apo 10 vjeçar apo jo? Po, 9 vjet afërsisht, po unë kam njohur më herët se unë kam qenë në Radio Tirana si regjisor dhe në ato dramatizimet apo heroizmin e popullit nga në një herë apo në një dramë që regjistrohesht në radio, kishim punë me aktorët e teatrit popullor. Ndërta vinde edhe Sandër Prosi me atë urtinë e tij, me atë fisnikrinë që t'ja kishe zili, e me atë ngadalësinë, me atë botën e tij të brëndshme, që të bënte, vërtet të bënte për vete. Ishte njëri që të bënte të admiroje, të respektoje, ishte qytetari, vërtet. Ishte një aktor me botë të madhe shpirtërore. Profesor, përveç se ky aktor kaq i madh që ne kemi njohur dhe që ka lënë gjithçka pas edhe pasi u nda nga jeta, në pasionet e tij të hershme në adoleshencë ka qenë stomatologjia, madje i nisi studimet dhe i la në mes. Si mund të ndërthureshin bashkë këto të dyja, stomatologjia dhe të qenit aktor, dhe si do ta shihnit ju një Sandër Prosi stomatolog? Po unë në them që ka në afërsi edhe stomatologu me artistit, ka afërsi, ashtu si qka kishte ka për mua afërsi të qenit një ish tornitor, që punë e ti është një punë vërtet artistike për të admiruar, me atë taktorit, a i bën dhe për arti me atë veglën e ti që pregatit në torno, në të atër bën punën e ti duke pregatit të rolin. Edhe stomatologu për shemu, shohim njerëz që kanë dhënë dhëmë dhe i rrim shumë keq dhe themi, po çka që ky stomatolog kështu. Domethënë ka një far lidhje, po jeta kështu nis, nuk nis se atë do bëhem artist, do të hysh në rrugën e artistëve. Nga një herë është një koincidencë e çuditshme, një rastësi që thot njëri, po nga hyra unë këtu çudi si u gjenda këtu. Edhe Sandër Prosi i hyri në atë rrugë dhe bëri aq mirë sa thomi të drejtën nuk harrohet, do të thonë, të kisho të gjithë këto figurat e ti, theme vete foto që... Foto dhe imazhe që ne kemi përzgjedhur. Po, dhe theme që ky art i jon ka humbur figura shumë të mëdha, jeta bën punën e saj, normal, po nuk duhet jetë pishman as Sandri, as edhe ne, gjithë si ne se do hikim se lëm diçka për këtë popull. E sollin deri këtu, e sollëm deri këtu, të tjerë dhe ta çojnë më lart akoma dhe. Filmi i tij i parë daton në vitin 1961, filmi i parë artistik, është filmi Debatik. Debatik, po. Është një film i veçantë për të. Po sigurisht. Në shumë intervista ti e mban mend si filmin edhe më të bukur, ndoshta sepse kjo është dashuria e parë për të profesionalisht. Çfarë do të thotë filmi i parë për një aktor? Dhe si e keni parë ju? Filmi i parë, thomi drejt, është një provë e rrezikshme shumë për aktorin e teatrit, se sa të gjithë themi që është e njëta fushë e artit dramatik, po ka specifikat e veta, do thoja, teatri edhe filmi
se në teatr për shembull ti duhet të luash për radhën 25, apo që do të dëgjojë ai që ka paguar paratë aty në radhën e fundit ta dëgjojë zërin. Kurse në fin puna është që ke të bësh me partnerin e ke shumë më afër dhe është më komunikative, po ti je zhvegjen, duhet të je zhvegjen që të komunikosh në mënyrë të tillë natyrshme, organike, që ti jesh i besueshëm. Nuk i pranon në filmi grimasat, nuk i pranon filmi egzagerimet. Janë të shëmtuara shumë edhe kur shoh ndonjëherë nga këto programe artistike të kanaleve të ndryshme, themës, marr vesh të kanë regjisor apo s'kan regjisor, si lënë të shtrëmbrohen kështu. Nuk është e bukur. Grimasa, devizet e kota që mendoj se plotësojnë figurën nuk janë. Sandri s'kishte nga këto. Sandri ishte i drejtë për drejtë, kaq i besueshëm, kaq i ngrohtë. Për të admiruar ishte Sandër Prosi. Çfarë mori nga filmi pas filmit të parë? Feedbacku që mori nga të gjithë kolegët e tij, nga të gjithë kritika, u përgëzua natyrisht. Po sigurisht u përgëzua se ai film më thënë drejt, ishte ndër filmat e parë, më duket mbas Fortunës apo nuk e di as filmi tjetër që kemi bërë realizuar ne dhe ishte një film që kishte organicitet të madh, shumë njerëz, ato aktorë dhe ishin tet për të natyrshëm. Një temë interesante me ata fëmijë që lidheshin me lëvizjen e Kodion. Një film që erdhi në një kohë që lipsej. E kërkoi kohë dhe erdhi si film i fjalë dhe mendoj që ka lënë përshtypje të mira si film. Ua kështu më duket, unë e shoh me ëndje kur shfaqet ndonjëherë e shoh me ëndje dhe pastaj ky film solli filma të tjerë. Patjetër. Që dhe ne tani do të ndjekim një kolazh me pjesë nga filmat më të bukur të Sandër Prosit, fakt ato që ne kemi përzgjedhur që kanë më tepër vëmendjen e publikut, që janë më të klikuar dhe që shihen edhe sot, por se nuk mund të zbehim asnjë film ti, numëron rreth 30 filma në kinematografi, janë të gjithë të një lartësie për t'u admiruar. Ndjekim këtë kolazh dhe kthehemi në studio. Dhenë me lafet. Nuk kam metru kolektivi jonë të gjykosë sot rote. Aspirin. A e ta marrësh në bikë. Sokrati nuk je primor kjato. Kicho, fagu, kavën e parangu s'madhe. Unë kam dhëndër Spiro Qendron dhe jo Lefteri Lefterin. Më thuaj se cilin shoket të them se kush je. Marë djalë, ti ke ardhur për të mjekuar këtu apo për të futur për çare në familjen time? Ibrahim? Pa të shkirë këtu? Komunist unë nuk jam, por e dua lirin e vanditim. Përqafoje, o kopi, përqafoje. Se nuk është më pak trim se ti e se ne. E Shqipërin e varfër e tradhtuan. Kopi, te guri buzërrugës, ke për si për shoferin e makines. Shiko mos e kanë throsh, Shoferin e kamionit. Si urdo, kumandar! Dhe në këto, shiko se të vranë, Mos të mtesh më gjallë! Qërëna, kumandar! Ashtu dhe ta mdezim një herë. Dhe shka ma cja uthull, e? Rrim, more, kullu! Do sten buali, jo piskima pleshti! Ike dhe nuk i komarit, e? Trimi Gjajahos. Gjallë janë bilë bilejtë, bilë e partisë. Pesho, ministrin tanë, dhe mbëve. Dhe mos pandese e kalove lumin ka që lehtë. Do të dërgoj fjallë të demaskojnë në mlelën e fshatit. Tur, bëta këqetë. Ore, por nuk mund të vizitosh njerë thjesh, fakto o parabolira për e kopi. Nga frika, areto, ty të ngullë në kokë si gosh, se diçka do të ndodhë. Azje nuk do të ndodhë. E di qa bëj një sygjumë se do qash për mrekulli. E po, prova dhe gosia morën fund. Hajt dali. E po pleqeria morë djallë. Zërja ti të huaj se si mu dukë. Po, Sami Amenin do të anjinje me disë një mitë të tjereve unë. Në vetull ka patur. Po ja, që këta partizanët, s'pare kanë qef të përzin mjeli me krunde që thua ti të sumbej, e? Puh, pura fak! Milona! Por, po, të gjithë ju që lomotisin të një, jeni pura fak e maskarej!
Ku e dini ju se kanë qëllua partizanët? Mosu me të tishina? Nuk kanë nevojë partizanët të qëllojnë me top mullarët e një plaku që po jep shpirt. Sepse partizanët u duen gjylet për Gjermanët të rajë. Do më bësh të hadhe, eh? O popull, ca shumë gjëra bëhen në emrin tënd. Bile edhe në altmadhnia flet në emrin tënd. Një njeri mund të mashtrojë një tjetër për një kohë. Mund të mashtrojë edhe një popull për një farë kohë. Por nuk mund të mashtrojë kurrë një popull të tërë për gjithë jetën. O, që zogu! Të e qeta. Mirë se erdhe, daj. E kam gjev detin aty e? Ka dalë pazara si? Iku në Durrës. Durrës? Përbes, i me mora vesh si qenë ka puna. Po ike edhe unë. Po spive s'kafe. Bule, nuk pret puna. Ngull kam derin qeveri të t'lidhin pension. Askush nuk ka dergjak për këto troje ma shumë se ti. Ahmet Zogut nuk i lutem. Po ty s'ta jep pensionin në i zog, more. Ty t'a jep e drita jote. Gjaku yt. Po rrit e birë. Tani as babaj nuk ka fuqim bi ty. Këta emra zgjojnë tërbimin e gjandarit kujtim. Zotërin, ne nuk i fshejmë qëllimet tona. Ne zbëritëm në Durrës që të ngrejmë flamurin kombëtar e të shpallim më vetësin e Shqipërisë. Një galeri e tërë rolesh e interpretuar nga Sandor Prosi, dhe duhet të pyesja profesorin. Si ka mundësi që në asnjë rol nuk shfaqet qoftë edhe ngjeshmëria më e vogël? E kuptoj që rolet janë të ndryshme nga njëri tjetri, por aftësia e aktorit për të luajtur në mënyrë të ndryshme shfaqet krejtësisht ndryshe. Po janë ti e the vetë që është aftësia e aktorit. Po jo tek të gjithë ndoshta. Po normal, ka aktor që përsërisin veten dhe ata bën të bezdisshëm. Po fati ka qenë që Sandri ka patur karaktere të ndryshme, ka ndryshuar nga njëri tjetri. Ku qëndron individualiteti? Po individualiteti, njëri është luftëtar, tjetri është president, tjetri është fshatar. Për shembull e kam për Sandrin, pastaj është një mësues, pastaj është një kryepunëtor. E të gjitha këto ndërtojnë një figurë që ndërron nga figura tjetër, edhe ky është një fat jashtëzakonisht i madh. Të mos përsëritësh veten, kjo është arritja më e madhe për aktorin, dhe aktori i mirë nuk duhet ta përsërisë veten, absolutisht. Ai sigurisht është po ai që është, se është Sandor Prosi, po Sandor Prosi si profesor, Sandor Prosi si filozof, Sandor Prosi si luftëtar, me radhë, me radhë. E sekreti pra i këtij arti është që të mos përsërisë aktori veten, plus se ka edhe të tjera që janë të panumër, dhe prandaj edhe është një profesion ka që vështirë sa, nëse do më pyesin për shembull, ta nisi jetën dhe njërë nga fillimi, atë do të bësh e prav aktor. Jo, do të vëndërin, në nërëzën, nësë të bësh, nuk do bësh, se është, pa qka se thonë, kemi bërë qef, kemi bërë qef, ju artistët. Kemi bërë qef, ju artistët. Jo, të ofendojnë kur thonë që kemi bërë qef, ju artistët. Unë kam qënë punëtor dhe flia rahat ku shkoja në shtëpi, se lodha është në torën e tërë ditën me turne. Kur i kam hyrë ti zanatit të shprishur gjumi, ke folur me vete rrugës, dhe njëri ju thotë që po kjo i shkreti, ka lojtur mënç. Nuk e di që ai fol me personajin i ziju. Kështu edhe Sandor Prosi. Ju keni qenë bashk në 4 filma, mos gaboj? Kush vdes në këmbë, Dora e ngrohtë, po, Nëntori i dytë. Fije që priten, Nëntori i dytë. Po, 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 po. Janë edhe filma është, që mbeten? Po, po, për mendimin tim janë filma të mirë që nëse do të ishim të Zotit të bënim të këtij niveli dhe 4 filma të tjerë do ishim të lumtur shumë, më thonë drejtën. Edhe jam i lumtur që kam marrë pjesë. Kur e keni patur takimin e parë ju me Sandor Prosin? Po, takimi i parë pastaj ka qenë duket me sa mbaj mendon që kemi qenë direkt bashkë në një film, ka qenë tek Nëntori i dytë. Ai ishte Ismail Qemali, unë isha Isa Buletini. Po.
Edhe të thonë të drejtën, kur e kam parë filmin, se nuk ishim skena shumë të përbashkëta, vetëm atëherë kur takoheshim, që unë vija nga Kosovë dhe ai vinte me qeverinë, me atë grupin e qeverisë që do krijoi me flamurin për të pritur isën, ai ka qenë një takim, s'kam patur takime në film, po thonë mi fjalë. Edhe ka qenë me gjithmonë shumë emocionuese. E me këtë rast do të më lejoni të sjell një moment që për mua mbetet i pashlyer në kujtesë. Filmi xhirohet në ambient të jashtë, flitet, flasin, dialogojnë aktorët. Kur bëhet filmi, figura e pastër, pse e kopja e pastër, ai z hiqet edhe dublohet në studio me z të pastër se hyjnë efektet ndryshme zhurma që nuk janë në funksion të filmit. Edhe ishte momenti që ne po dublonim atë skenën kur vjen Isa Buletini. Zbret nga kali, atje i thot Ismail Kemali, mirë se erdhe Isa Buletini. Të lumtë dora, i thom un Ismail Kemali. Edhe fillon ajo unazat vjen rrotull, edhe ne duhet të shkojmë sipas hapjes së gojës për t'i vendosur zërin. Unë prisja që të mirë një batut nga Sandri që e kisha nana i s'fliste. Njerë, dy, tri edhe morzi dhe i thashtë, folë burë edhe edhe pash besët. Pash që kishtë rënë në gjunjë edhe nuk fliste dot. Dhe më thëmë nga emocioni a i flamuri se si u shpalos. Ajo mënyrë se si rënë në gjunjë, sa buletini, aja e bëri që ta mbërthejnë emocionet dhe mos ishi Zoti që të fliste. Edhe kur u ktheva e pashë, ashtu ullu në gjunjë, e emocionova, edhe unë i thash, e ngrita, i thash, më falë të lutem shumë, dhe jo tha, o si të bënë zëmërë, tha, që të hapë shgojë. E shë se që bëhet, më falë, i thash, më falë. Edhe Viktori Ndjerë, gjizori, madhe Viktor Gjika, tha mirë, tha pushoni, tha pak, tha nësoli nga një kafe, nuk foli asë edhe një fjallat, tha saj koha që pilim kafen, e shia në sy dhe shia thellë në ato sytë e ti, në atë zemën dhe botën e ti, një botë ma dhe shumë, aty shia dhe me thënë atë patriotin, atë që të vocë këtë shumë. Po, është vetur gjithmonë shqiptarë dheri në palcë, apo jo? Po, ashtu është, shqiptarë dheri në palcë, qytetar deri në pikën më të fundit të gjakut, një qytetar vërtet i mrekullueshëm, një bashkëshort. Si e solli ai Ismail Kemalin e vet? Si e solli? Si u përshfaqte publik? Se kam patur rastin ta shoh të gjallë Ismail Kemalin. Po unë them që ky është Ismail Kemali që na ka sjell Sandër Prosi. E të thonë të drejtën, i ka ngjitur ai rol, edhe duhet të falenderojmë Zotin edhe regjisorin dhe Sandër Prosin që ne kanë sill në një film me gjithmonë të mirë, të qelluar, të goditur të kinostudios për ngritjen e flamurit në Vlorë. Është fituar ai film, se sot është e vështirë. Ne kemi patur për nga pas një garnizon, një batalion që me kamiona, me barë, me jonqë, me tërshërë që u shenim kuajt dhe Isa Buletini dhe kuajt dhe tyre luftotarëve të lirisë. Me fjallë ka qenë një lodhje të për e madhë, jashtë zëvën e shgjiruar në kushte, ku nxehtësia rrinte dhe 20 gradë. Dhe ishim të detyruar që të punonim. Pra në një 10 vjeçar ju keni realizuar të pak të në 4 filma. Po, me Sandrin. Punoj shumë për një film. Po, po. Në stim dhe kotë ndryshmave. Po, është e vërtet. Unë kam kujtimet më të mira dhe nga fije që pritë. Unë isha aje depsezi që i ke shërbyrë Gjermanëve dhe i torturonë Sandrin në atë kohë që i thotë folë edhe ky zë i kujtonë në atët. Një skenë interesant dhe kështu dhe Sandri shumë simpatika ashtu si qishtën dhe më thënë dhe për mendimin tim, ai në portretin e tij është vendosur një botë e tillë shpirtërore, tepër njerëzore, tepër ngrohtë, tepër mirë, fisnik i skenës dhe i artit dramatik. Dhe që ndërthurë e mirë edhe tragjike edhe komike atë ka i gjithë të tim. Sigurisht, ai vështirët i tishtë komik, ai ishte tragjik i madhë, jashtë zakonisht tragjik i madhë, po se që kishtë edhe një optimizm në atë tragjizmin,
e ti me një edukat jashtëzakonisht të shkëlqyer, sa ndërprosi më donte edhe të donte edhe të bënte vërejtje. Mirë po, ajo që duhet evidentuar është se dinte ta bënte vërejtjen. Të vriste me pamuk, do më thonë, aq që bukur ta bënte atë vërejtjen, kujtohet një herë bëra një film, s'është nevoja ta them, edhe unë më thash që bëra gabim që hyra në atë film, po shpesh herë të ne kanë hyrë, kanë ndëpruar ndër hyrë dhe shëqërorë, a manë bëje për hatër tim këto rol, lutem shumë, edhe kemi vajtër. E kishte parë në televizor dhe të nesme në teatrë, më thiri, të pash në televizor. Ha, bo, bo, thash. Mas bëjme në ato role. S'është për ty e i rolë. Ndërkoj që ju prisnit për gëzime. Unë e dija, dhe merdi mirë që ma tha, po mënyra si ma tha, ashtu si që më ka përqyrë, dhe më thënë, këtë këtë dore e ngrotë, kër e pamë në kino studio, po për herë të parë dore e ngrotë, edhe kisha për para me gjithë filin të shoqen, edhe unë isha me gruan prapa dhe ajo skena, që të themë, unë ku i gjemë para ti që pi cigare, ajo këthe nga gruje dhe thotë, vetëm kaj, dhe më thënë, ka që i madhë, nuk ishte nevojë të mbante fjalinë, për thënë, ka që mirë, shka. Profesor, ndjekim bashkë disa sekuenca, ku ju keni luajtur bashkë, në faktë, unë kam përzgjedhur tre filma, janë Kush vdes në këmb, Dora e ngrohtë dhe Nëntori i dytë, në një tre minutës shumë të bukur. Ndiqeni. Kemi ardhur për besimin. Ky djalë është sekretar i rinis. Shkun keni me mua marrë vëlla, shdrejkin keni që jemi një qepër kështu. Pak halet e lashe tjera kam. A i sot ishte shumë i tronditur. Nuk më duhet fare mua, tronditet apo s'tronditet e. Plasa marrë vëlla me këte njëri, e dy shdoj. A i do dru, druri i vjehaku të atis. Ju jeni prind dhe e keni një muar. Por ne mendojmë se duhet bënë më shumë për ta. Po ju shtë bënë ju. Shtë të tyrë keni ju, gjanëm. Të rinjë të bëni se hirë, se për fjallë jeni të vetë mi t'ju. Ne jemi shumë të shqetsuar, po ju mos ja veni fajnë shkollës. Për zhë dhe prim të ti, jeni përgjejës edhe ju. Ashtu? Do me thëna i të mëzi hetën mua dhe u të përgjigjen për të. Edhe të gjoni këtu, për të qështë e zduat më shqetsoni më. Aj, miru pafshim, se kam punë. Mirësi, ym në kufi të kolonjës, ku dëshironi të bëni vizitë e parë? Në Luaras. Pake, shkojnë. Krimat e mi do t'i keni pas skandojnë të ti. Me lijetë. Po Theos, në kishën tu është në Shqip edhe një pjesë e meshës shenjë. E vërtetë është dhe kjo? E vërtetë. Asë këtu nuk e shikonë më katin? A të gjuhë marin vesh këtu. Pasaj të gjonin me qëtësi? Prif të dreqje ti! Salë, satana! E mone, zoti Petro, qdo nga sjedhësh ati kur vedi, kur të kthesh. Vafshë atje ku ngordhin qend nga vapa, do të sjedh një lëkurësish që ta pësh pinish. Vafshë e mos arsh, ardhësha e mos të gjeqë. Lumë dore, isme që mërë. Mjerë se na erdhe is, qofsh ka më barë. E pashim për jetë, Shqipërinë e lirë e sovranë.
Na krijuan emocione këto sekuenca filmike këtu në studio, por ne do të shkojmë në një hapësirë publicitare, përfundoj pjesa e parë e emisionit, do të kthehemi në pjesën e dytë me do të vijoj rrëfim interesant. Kthyer bashkë në studio të nderuar shikues në pjesën tjetër të emisionit po flasim për Sandër Prosin dhe më në studio është zoti Reshat Arbana. Profesor, pash që u emocionuat, më tepër tek pjesa e flamurit gjatë kohës që shikonim sekuencat filmike. Ju kujtohet edhe pse sigur s'kan kaluar vite fare pjesa e Shesh Xhirimit, ë? Po sigurisht, megjithëse kanë kaluar vite shumë, domethënë ky film është bërë në prag të 70 vjetorit pavarësisë, domethënë ka qenë viti 82. Mm-hmm. Bëje sapë si sa shumë vite janë. Edhe më duke si kur ka ndodhur dje kjo punë, me që se jemi lodhur shumë me atë film për të mos hyrë në hosirë. Po, ndjeri dhe satisfakcion gjatë gjithë. Po, sigurisht që ndjeri kënajsi, sepse shotë të tërë personajët realizuar në këtë film që sjedhë një ngjarje më të vërtet historike për kombin shqiptar që sot në vetë kemi shumë të vështirë ta bëjmë një film të tillë. Mm. Një film i mashtabit të tillë kërkon para të mëdha, don industri të mëdha, ne shkëtë të mëdha, ato mjete që kishim, e bëm një film të tillë, duhet falemnderuar skenaristët me fjalën Dimitër Shoteri që kiço Blushi si skenarist dhe Viktor Gjika si regjisor, një punë jashtëzakonisht e shkëlqyer e mirë që populli do të jetë mirënjohës për këtë film që e zauron një ngjarje të madhe në historinë e kombit shqiptar. Paralelisht me kinematografinë sigurisht një rëndësi shumë të madhe për një aktor ka dhe teatri. Dhe në të vërtet numëron mjaft role Sandër Prosi edhe në teatr. Janë rreth në mos gaboj 85 rolet luajtura në 75 veprat autorëve të ndryshëm shqiptar. Po sigurisht. Flas. Dua të ndalem pak tek roli i Otellos në teatr, profesor. Është një rol që apo më mirë themi premier që i ka marr 4 vite kohë për ta realizuar. Po sigurisht. Është marr shumë me plastikën, me zërin. Si e pat ju Otellon? Po, unë kam qenë i vogël atëherë kur kam parë Otellon dhe neve e kishim të vështirë të hynim teatr atëherë. Se kishte një lajmërim atje, ju thonë të fëmijët në 16 vjeç nuk lejohen të hynë në teatr. Megjithatë ja gjenim anën dhe hynim. E kam parë unë se një Otello normal, se kisha lexuar fare, po kur e pash atje, më thon drejtën e Sandri ka një rol të qelluar te Otello dhe më vjen mirë shumë që arrita që ta shoh me fjalë Otello me Sandër Prosin, që kisha dëgjuar, i ka hëngër shumë kohë se normal Shakespeare, domethënë. Të luash Otellon apo Hamletin e Shakespeare-it duhet një punë jashtëzakonisht të madhe. Po në qoftë se themi për shembull që Naim Frashëri ishte i prerë për Hamletin e Shakespeare-it, se ishte i prerë, ai sikur e kishte shkruar për Naim Frashërin, them që edhe në, për Sandrin Otello ishte tamam i qelluar nga domethënë Shakespeare-i, sikur kishte parasysh pak Sandër Prosin. Siç thotë edhe vetë, atje ka harxhuar shumë kohë, i ka hëngër 4 vjet kohë, se nuk është lehtë sigurisht. Shakespeare është Shakespeare, mashtabi jashtëzakonisht të madh. Edhe më kujtohen si tani, domethënë ato skenat e Otellos, ashtu siç më kujtohet Sandri në shumë drama të teatrit. Zëri ishte karakteristik, profesor, një zë karakteristik edhe. E lidhim këtu edhe me atë që kishte pasion, ë? Po sigurisht, po sigurisht. E, për aktorin ka rëndësi të madhe zëri, sepse zëri të gjitha mesazhe që lëshon aktorin në skenë shkojnë tek spektatorit, transmetohen nëpërmjet zërit. Edhe kur ke një zë të mbështetur mirë, domethënë të ngrohtë, ajo krijon edhe emocione tek spektatori. Sandri e ka pas ashtu siç ka pas edhe aktorët të tjerë shumë të mirë. Ndaj them që kur ti hysh, ti realizosh domethënë aktorët e kohës së Sandër Prosit, ti marrësh një nga një duhen ditë me radhë, sepse secili solli diçka në atë teatr.
në kohën kur mbante emrin Teatri Kombëtar, që për mendimin tim e ka merituar, dhe unë i përunjem me respektin më të madh të gjithë këtyre korifeve të teatrit të kohës së Sandrit, se duhet të thënë që unë kam qenë miri se këta, pa çka se sot të është jemi bërë dhe ne të vjetër, po respektin më të madh për të gjitha të plejat, të shkëlqyer, që punuan, që dhan shumë dhe sfituan nga ana financiare, po fituan nga ajo që nuk blihet me para, emrin dhe respektin e madh. Në fakt në teatr Sandër Prosi ka mjaft të vepra, është Hamleti, është Macbethi, është ka shumë figurë, po edhe të Hamleti. Çatia e gjithëve, Revizori, 14 vjeç dhëndër, Rënjë të thella, Xhaxha Vanja, janë shumë role të cilat në fakt nuk mjaftonte koha nëse do t'i analizojmë me gjithë kënaqësinë tonë. Unë dua të fokusohem pak profesor te Kulla e Shkronjave, është një film shumë popullor për të gjithë shqiptarët, një film që le të themi e vullos figurën e aktorit tek Sandër Prosi për publikun dhe fansat. Ato që më shumë se sa profesionalisht shohin atë imazhin e njeriu të madh përtej ekranit. Një insert i shkurtër për diçka që qëndron pas Udhës së Shkronjave, që shumë kush nuk e di, ka të bëjë me sekretet e lotëve tek Udha e Shkronjave. Ndiqeni. Dhaskalin plak, askush nuk mund ta shlyej lehtë nga kujdesa. Stafi që ka punuar gjatë për realizimin e këtij filmi Gërxheve Timarës tregon se u është dashur shumë mund për të realizuar këtë film, që mbart një emocion të madh. Mes zagushisë të iskajshme ato ditë, edhe aktorit të madh nuk mund t'i mbusheshin syt me lotë, ashtu siç e kërkonte skenari. Në momentin kur ai kthehej i mallëngjyer në vendlindjen e tij të dashur. Pas disa dubleve të njëpasnjëshme, regjizori Pali Kuke kishte vendosur të ndërpriste xhirimet. Stafi realizues ushtri të pushonte nën hije. Zhurmë e autobusit të linjës, as që i kishte bërë përshtypje stafit, aq më shumë të ktheheshin në shesh xhirim. Boria kishte prishur qetësinë, ndërkohë që në atë të përpjet u dëgjua frenimi i përtuar i autobusit Vlor Himar. Me stymit dhe afshit përvëllues, zbret nga autobusi një burrë edhe i jep Sandër Prosit një qese me qershi. E ke nga të gjithë ne, i tha ai. Kaq u desh që aktori të thërriste. Fillojmë xhirimin. Emocioni kishte marrë udhë dhe ai nuk donte ta humbiste këtë moment. Sherim i vogël ishte fjala për regjizorin sot Pali Kuke, por që në atë film operator apo jo? Operator. Operator. Çfarë ka qenë? Unë them, do të thoja që ky film për mendimin tim edhe jo vetëm timin është vërtet perla e kinematografisë shqiptare. Kemi një skenar të qelluar, një skenar të shkërqyer. Kemi një kast aktorësh që vërtet se cilin në vendin e tij nuk ka si bëhet më mirë me Sandrin në krye sigurisht. Kemi një operator jashtëzakonisht të mirë. Kemi një kompozitor të shkëlqyer, një muzikë që të mbetet në mendje dhe është tepër funksionale në funksion të idesë së filmit dhe mesazheve të filmit. Sandër Prosi në këtë film na ka sjellë një dhaskal todër që askush nuk mund ta mendonte ndryshe, vetëm kështu siç e ka pru Sandër Prosi, dhe kjo është hapësia e madhe e aktorit. Kush e di se si ka qenë Sandri, masë s'ka qenë kaq i bukur e simpatik si Sandri. Vepra e tij ishte shumë e madhe, po ky bashkoi veprën, bashkoi dhe portretin e tij të shkëlqyer. Sandri duhet thënë që kishte një portret kinematografik të veçantë. Që t'ja kishe zili, dhe më thënë. E ato skenat e Sandër Prosit
ato emocionet që sjell, ato mesazhet e fuqishme që na bie nëpërmjet fjalës së tij të ngrohtë, të thellë që i dilte nga shpirti, nuk kishte se si mos të bënin efekt tek spektatori. Është një film që edhe mas 100 vjetësh do ketë këto vlera, mas edhe më të mëdha. Dhe të na bën edhe një film sot të këtij mashtabi. Kam dëshirë shumë të na bën një lloj filmi të tillë, se kemi tema shumë jashtëzakonisht të bukura. Pse si bëjn? Pse si bëjn? Gjinan do të thonë që ti je nostalgjik. Jo, s'jam nostalgjik fare. Është film i madh, është film jashtëzakonisht i madh. Por çështja që është filmi më i kuqet më mur. Jashtë zakonisht edhe të tjerë filma që kemi, se unë nuk them, u bën 320 filma në kinostudio dhe them që të 320 janë qelluar, janë goditur. Jo, po në qofshin 100, domethënë, ishin të tjerët, i do të jemi të lumtur, një vend i vogël me një industri jo shumë të zhvilluar, domethënë se edhe kjo industria e filmit shkon krahas industrisë së zhvillimit të përgjithshëm të shoqërisë, u bën disa filma që kanë mbetur në fondin e art të kinostudios edhe do mbeten edhe për shumë vite, fal punës së madhe, të madhe të palodhshme të gjithë krijuesve të kinematografisë. Është kohë që nuk përsëritet, profesor Edin e thon të gjithë. Edhe që nuk fituan asgjë. Nuk fituan asgjë, se sot bën një film, merr ndonjë para. Po të erë smerësh i para, ama u mor diçka që nuk blihet dhe para. Nuk blihet, u mor respekti, emri dhe më thonë. Është thesar, është pasuri. Është thesar, sigurisht. Po ana private, ana personale, Sandër Prosit, ka dy fëmijë, dy djem, e shoqja është ndarë nga jeta në vitin 2003, një grua e urtë shumë edhe ajo, me cilën kanë bashkëtuar vite deri sa më pas Zoti Prosi u nda nga jeta. Një familje e vogël, prej katër anëtarësh, por që shkonte në një harmoni të plotë. Ju vetë si e keni njohur në këtë? Unë të thonë, deri të thash edhe në fillim, familjar më të mirë se Sandër Prosi nuk di që të ketë patur, domethënë çift më i këndshëm, më i mirë që çdo mbazdite për në verë, ditë me shoqen, me filen, shëtiste në atë bulevard, në atë qetësinë e tij, në atë rrugëtimin e tij të përnatshëm, domethënë kur ishte verë që freskonte pak kohë, një njeri familjar i shkëlqyer, kisha dëshirë të shpërthente një herë, të mallkonte një herë, të shante një herë, jo, edhe atë bënte me shumë elegancë dhe ndaj i thanë fisniku i madh i skenës. Ai dinte të qëndronte pranë njeriu që kishte një hall, që kishte një siklet, do më thënë... Kishte miq, kishte shumë miq? Po, të gjithi kishte miq, Sandri, të gjithi kishte miq, edhe i donë dhe i blerëson të gjithë shokët. Bilem kujtojt një moment shku kur letra e humbër, më duke një pjesë së rëmune, që apo lunin për hotelu, nuk e kujtoj mirë, do më thënë, që Drita Pelinku ishte në siklet se s'po e arrinë të rolin dhe e merë në shpi, atje në borë i shërben o nëna o e shojqa me kafe, edhe merë violinën se i binte violinën, Sandri. Pasion shumë e madhë. Merë violinën dhe interpreton diçka nga Beethoven, në duket me sa më kujtohet, e qliroj Drita Pelingu dhe i tha ikë në shpi, dhe i flejra hatë, sonde, mos u merë me roli, se roli do të vi. Një, po kjo është një gjë madhe, se aktori të rëmbët shumë shpit. Aktori është drejt që e mori shumë i të qudit, që më jadhe një karameli, a bërë i qefin, jamonat karameli, a prishe që, e vështë për qarë prishet aktori. Po Sandri nuk din të prishoj për këto gjere, pra ndaj mbetet një qytetari, shkëllqyr, një njeri human, jashtë zakonisht i mrekullushëm. Një familje, unë e thashe, vogër, me katër antarë, si që janë përgjësisht e familje shqiptare, me dy fmi, por që të dy fmiët i ka padur në rrugën e muzikës viola dhe violoncelli. Me djalin e madh unë komunikova, arritëm bashkë me operatorin Enri Banaj, të realizonim një intervist me të, është zoti Aristidi, cili na flet se si e kujton tatin. Zoti Aristidi, përshëndetje, faleminderit që pranuat ftesën e Panteon për të folur për babain tuaj, për të madhin Sandër Prosi. Janë 30 vite që juve jeni pa babajnë tuaj në familje, mungon sigurisht krye familjari. Çfarë ju mungon? Sa ju shoqëron në të përditshmen tuaj figura e babajnë tuaj, që ka lënë ai pas? Mungon fizikisht.
emocionalisht jo, ose këthemi pratët që ka i ka bërë profesionit ti cili është specifik mbetet, shikohet, përjetohet, gjykohet. Edhe mungesa një farë mënyre jo se zëvëndsohet, po sikur zvoglohet ndër vite. Jeni ju ai që flisni gjithmonë për babain tuaj, le të themi jeni dy djemë dhe duke kontaktuar edhe me vllain tuaj më të vogël, gjithmonë të drejton tek juve. Duke thënë se ju jeni djali i madh, që gjithmonë keni patur edhe marrëdhënien më të veçantë apo jo me babain tuaj. Kur je më i vogël je diçka si më i përkthelur dhe përgjegjësia mund të transferohet tek më i madhi. Po jo, mendoj që jemi në këtë aspekt sigurisht më dashur mua të flas më tepër. Teksa shet gjithë filmat e Sandor Profsit, gjithmonë krijohet ideja e një njeriu babaxhan, por edhe duke folur me ata që kanë ndjor nga afër, i njëjti mendim për si jetën e përditshme që ka qenë ashtu edhe në filma. Po në kuadër të babait, të figurës babait, si ka qenë? Ka qenë i urtë, njëri që me ju mirë kuptohej për gjithçka, pa tensione. Kur që një vogël, tre vjeç në shumë, tre, katër. Në atë kohë i mërë me përgatitjen e hotelës. Ne banojmë një shtëpi aty, rruga barikadave. Ato kushte që mjeton dhe shumica e shqiptarëve, po. Edhe në atë mosh, sigurisht gjërat i merë në mënyrë instiktive, a i punon dhe me rolin, unë po atyria. Edhe e kisha mësuar gati për mënsht i gjithë pjesën, gjithë personajin e hotelës, teksin. A i punon dhe edhe me Dezemone, me teksin. Unë edhe atë pjesë e kisha mësuar, sigurisht sot më mënë dhe zhe, po. Ju merte me vete? Jo, në shpi. Në shpi, kur pënde prova? Për këtë disë roli. Në atë periudë a i punon të në shpi, kur gja. Dhe më thënë, kjo më kujtoj se ma të regoni më vonë, pëse më basi urita. Se kur vinin njerës në shpi, unë futesh apo shtë avolinës dhe filloj të recitoj atë eksin e hotelës ose të Dezdemonës. Vajtëm në shkollën Kongresi për Metin atë kohë. Sot servet e maqë. Pa, diko tek Selvia. Pa. Edhe do të më fuste për violin. Se a i ka qenë violinisve. Pa. Ka studio për violin. Edhe unë në futa në violoncel. Edhe kjo më kujtohet. Ishte aji sigurisht prindi dhe ta bëja dhjo. Pra nuk është i injektoj të kjo që t'ishtë edhe ju, t'i putet që të rrugës e aktrimit, apo t'u është injektoj? Po, shate për i vogël në atë kohë, por edhe më vonë nuk është e kishte këte ide, të është e kur i thonin kolekti ose njerës, ndryshën. Po si s'ke bërë një fëmija aktorë. E se në atë i fështirë. E ndjenit famën e babaj tuaj në atë kohë? Teksa shihni filmat, merrni përgëzimet e njerëzve? Shumë. Të themi që unë urita të themi një farë mënyre paralel me famën e ti. Unë fizikisht, a i artistikisht. Dhe sigurisht e ndjeja shumë. Ishte një loj stepje, një loj frenimi. Figura e jashtë zakonqme e ti si artist, po edhe si qytetar. Unë shpesh më vonë, veçanërisht në basi e i u larguar nga këtë, takohesha me kolegë ose me të njohurt të ti, dhe më bënte shumë për shtypje, dhe më thënë mënyra se si ata flisnit. Vërtet që ata vlerësoni shumë edhe dimensionin qytetar, dimensionin njerëzor të ti. Njerës që ndosha s'kishin të bënin me profesionin, por flisnin me një
konsiderat tepër të lartë. Për si tuaja, si djali i madh, por edhe të vllajt tjetër sigurisht. Si e shihni të babain tuaj në pozicionin e bashkëshortit, në lidhje me maman tuaj, çfarë partnerësh kanë qenë? Mamaja ishte një femër jashtëzakonshme. Ne ishim tre meshkuj në shtëpi. Dhe ajo bënte çdo gjë. Çdo gjë që i takon një vizë e shtëpia. Pa u njerëzori fare. Dhe këtë gjë sigurisht e kuptonte shumë mirë i madh. Edhe nuk linte rast pa e shprehur, si më thënë. Ka qenë një ndihmë shumë e madhe. Për babain, por edhe për ne sigurisht. Dhe një femër e jashtëzakonshme, shumë e sakrificës. Që ka mbetur në kujtes. I ndiqni familjarisht shfaqjet në teatr? Apo sa herë kishte edhe premierë po, në filma? Po, veçanërisht kur ishte i vogël. Gjithmonë. Premiera. Nuk kujtohet, sigurisht nuk mund të kemi memorë çdo gjë, po di që gjithmonë me maman shkonim dhe ose e prisnim mbas provave. Diku aty ku sot është galeria e arteve, ka qenë përmendorja e Stalinit, më zgaboj. Ishte me Guriçka, të borit. Keni menduar për ndonjë libër për babain tuaj që ta... Unë? Po, ju. Jo. Mendoj që ai edhe për vetë specifik në profesionit, domethënë i tha gjërat me anë të profesionit të tij. Domethënë nuk mendoj se mund t'i thotë dikush tjetër më mirë se ç'i ka thënë ai vetë. Sinqerisht, faleminderit. Ishte kjo intervista me Aristid Prosin, djali i madh i Sandër Prosit. I fundit film që do të luante Sandër Prosit do të ishte në mars të vitit 1985, Pranvere Hidhur. Do të quhej ai film që sot është në arkivën e kinematografisë shqiptare, i luajtur nga aktori tjetër Ricard Ljarja. Do të kishte rolin e fotografit, por vetëm dy akte arriti të xhironte pasi u nda nga jeta. Është ndarë nga jeta në mars të vitit 1985, teksa grupi i xhirimit ishte në një pjesë tjetër, tek Volga në qytetin e Durrësit, dhe po xhirohej një pjesë tjetër, kthehen dhe notë e legjendë të pajet Sandër Prosin. Këtu do të ndronte jetë në vitin 1985, duke lënë pas të gjithë këtë galeri të madhe rolesh. Tamam është ajo kolana që plotëson më të mëdhenjt e kinematografisë shqiptare që përmendëm me profesorin. Këto minutat fundit do doja t'ja kushtoja vetë të madhit Reshat Arbana. Profesor, ju shumë mirë, ju shumë mjaft mirë në imazh, ju përgëzoj për këto, edhe pse vitet kalojnë, nuk duket pare të kjo jo për t'ju bërë qefin, është reale. Faleminderit shumë. I keni të dalja, të ralla daljet në publik, ju e thatë edhe në hyrje të emisionit, nuk doni t'i bëni blok komplet medias, por shumë rallë. Pse kjo më një dhe profesor? Thamë me drejtën, kanë kaj shumë televizor, sa është e vështirë të ashtë i përgjigjesh, thamë, atë që është. Ja duke ardhur këtu te ju, për shembull, unë jam i sigurt se do t'i mbetet hapi në një tjetër gjë apo tjetër që më ka më shlutur për të vajtur për të bërë një intervistë. Po megjithatë, isha na kemi jetë, jetojmë dhe kemi kohë të plotësim dëshirat edhe ndonjë gjë. Gjithsesi unë nuk rresh të thani se ndihem me fat që ju kam përballë me në këtë emision ditën sot. Ne e cekëm kinematografinë e viteve të fundit apo kinematografinë aktuale. Ju si e shihni, profesor? Ka mjaft kritika apo jo? Jo vetëm nga ju, por nga të gjithë plejada juaj këtë opinion marr zakonisht janë filma që po bëhen gjithmonë më pak, por që nuk mbeten si stil. Unë do të thoja një fjalë, neve jemi të bombarduar nga telenovelat e huaja, turke, braziliane, ku e di unë. Në një kohë që neve
mund të bëjmë të realizim të telenovelat tona, sepse kemi kaq shumë tema për të prekur, sa nuk do ishte e vështirë, fare nuk do ishte e vështirë të shkrueshin, po fatkesia është që edhe ata skenaristët e varfër të gjori shkruen e mbeten në përsirtare sepse nuk realizohen. Filmi është industri, do para shumë. Po unë them që shteti duhet subvencionojë në këtë drejtim. Mendoj mos duhet të japi diçka më shumë për të artë që është nga më të këndshmit, më të përcjellurit, më të ndjekurit me një fjalë. Profesor, a keni marrë ju ftesa për të luajtur në film? Po kam luajtur dhe unë. Jo, vitet e fundit tani. Jo, po kam bërë një film me Spartak Pecanin, një film Adam, bashkëpunim me anglezët, një film shumë interesant, shumë i bukur. O them që duhet bërë më shumë, me dojmos duhet bërë më shumë edhe se si organizohet kjo për të ndarë për artin filmik disa para më shumë, unë nuk e di këtë di shteti, po ama që duhet bërë me dojmos, sepse më shumë do mësonim në filma me tema shqiptare, se sa në filma me tema të huje, tema të njëri shtetë apo tjetëri shtetë, po ja, kemi telenovelat turke, është një budget i mirë që siguron qeveria turke me nëpërmjet këtyre filmave, ma merr mendja, sepse këta shpërndahen në tërë Ballkanin, sepse është Ballkan me një fjalë, edhe ata u grinë duke bërë filma, po edhe ne mund bëjmë telenovela shumë të mira. Ishte një film për shemb Njerëz dhe Fate, më duket e ka patur. Telenovela e parë shqiptare. Rushdi Pulas. Ajo 10 serit kanë qenë jashtëzakonisht interesante. Edhe kam mësuar që 10 serit e tjera rrinë akoma në sirtarat dhe nuk shohin dritën e ekranit, hidhen celuloid. Unë nuk e kuptoj, nuk e di, duhet me dojmos të bëhet diçka, sepse bëjmë gjëra të mëdha, koncerte të mëdha, dhe dalje dhe këndojnë mirë dhe ato duhen se i dorinia. Po filmi është shumë ndjekur se kanë të bëj me fjallën, dhe fjallën është të për dëpërtuse me i fjallën. Me gjitha të veç filmit, e kam fjallën për ju, ju keni recitime të papërsëritshme, profesor që mbeten dhe i përdorin do njëre dhe pa leja, kjo ju iriton, unë e kuptoj. Oj, grinë fare, i grinë i përdorin një qkeme të unë, nuk kam qënë në fushën e recitimeve. Recitimi është një titër dashurinë e pasionë. Po mbetet pasionë. Nuk kam filluar nga mas viteve 90, dhe e pashë i përqenjë njerëzë këto poezitë dhe më vjen mirë se në përmjet një poezitë të vogël hedhë në disa mesaje shumë fëqishme që i shërben kohës me fjallë. Ashtu si në më thonë të vjen keqë edhe para 7-8 vjetër shë që ka patur korupcione, ka patur negacionet më dhasi shëqërimi me fjallë. Prap kemi sa të duash nga ato dhe unë përpiqem që të tja ja popullit të thotë për t'i thënë këtyre... Me një forcë zëri të paparë, dhe pse vitet kalojnë, mosha kalojnë. Një, po unë i hedhe të mesajë, po zdi nëse shkënë ato veshje duhet dëgjojnë, po dhe kur i dëgjojnë, thonë nuk e kame ne, gjërëm që di me kë e kame. Gjitha dhe, unë i them, do t'i them, sepse ato i thotë popullit, i thotë shpirti, i popullit, i kanë thënë njërës të mëdhejtë të letrave shqiptare, janë poezi vërtet për të admiruar, për t'i patur zili. Cila është një ditë e juaj, profesor? Ju banoni të kruga e Kavajës, të kato shtëpit e vjetra Tiron, se aty ku pëlqen të athem kështu, një Tiron si vjetër, dhe mba vade. Kjo i pëlqen dhe në gjithë më shumë edhe të popull, ju takoj, nuk kam vënëre një kafe konsumuam të dy vetëm pak ditë më vërpara, dhe nuk po bërim do të fare asë një biset bashkë nga moria e fotove që ju kërkonin të bënit. Si është një ditë e juaja? Është shumë e vërtet, dita ime është shumë e thjeshtë, dalim jesë për një kafe në lagje, apo diku tjetër me një shokje kam lënë për të pirë kafe. Edhe vështire kam përthesur rrugës, sepse duon të takojnë njerëzit edhe ne më kur shkonë me nejë koncert, kështu që duhet të rrishë gjusën morë të bësh fotografinë me të tërgë. Êshtë një respekt i madhë shumë që nuk paguhet, edhe për këte jam i lumëtur, vërtet jam i lumëtur se pas ka një gjërgja në mirë, barku një sëjnë gjithë, një sëjnë ngopit barku, hëngra fasule, apo gjelat e egr, apo mishka prodhe, një sëjnë gjithë barku, unë është i këtu, në shpirë, tjeshtë i qetë, mos kesh preokupime,
mos kesh frikë se duke ndënjur në një kafe me shokun atje han një plumb që të ka ardhur nga një drejtim që se ka merituar të shkretën. U lodhëm me televizore, me analist që janë të zotët për tëra fushat, po me politikanë që na grinë, na shkatruan dhe nuk di që të thotë njeriu. Njeriu ka nevojë që të ushqehet. Sigurisht me qumësht, gjalpë dhe bukë, po shpirtërisht ka nevojë të ushqehet. Shpëndaj thash që mund të bëjmë filma që ti ushqejmë shpirtin këtyre njerëzve me një fjalë. Se sa flet një film, se sa mesaje lëshon një film, ti mund të shuesh gazeta tërë ditën, të flasësh me spikën televizor sa të duash, për kur e shet i gjallë atë njeriu, personazhin kryesor të një ngjarje, ka emocione të tjera dhe I lutem shtetit dhe atyre që kanë mundësi të kontribuojnë në këtë drejtim. Jo për ne, se ne tani mbaruam punë më, por për brezin e ashëm, për aktorët që do vinë dhe që kanë perspektivë, po ama duhet punojnë që të lartohen, duhet punojnë që të ecin, të ngjiten lart. Profesor, unë ju falenderoj shumë, ishte kënaqësi shumë e madhe që ju kisha në studio, ju uroj vite sa më të gjata e të mbushura me shumë gëzim. Falënderimi më takon mua për më tepër që erdha dhe thash dy fjalë zemre, dy fjalë shpirti për një kolegë, për një njeri të shkëlqyer, për një qytetar të radh, për një aktor që mbase duan vite e dekada që t'i vi këtë në fotografisë dhe teatrit shqiptar. Edhe për unë me respektin më të madh të gjithë kësaj plejade të shkëlqyer të teatrit qoftë, teatrit kombëtar shqiptar dhe të gjithë teatrave të Shqipërisë. Faleminderit. Faleminderit juve. Miq të dashur, ishte Panteon për këtë të mërkurë, ku ju njohët me profilin e Sandër Prosit ndër vite, kaluam edhe në detajet bukura të rrëfyer aq bukur nga një personalitet i vërtet që unë kisha të ftuar sot në studio. Ritransmetimin e gjeni në orën 15 të ditës së shtunë, mund vjonit na shkruani në adresat tona në Facebook, por edhe në panteonet@balkanweb.com. Veshja ime mund sohet nga Film American tek Galeria tek ETC-ja. Miru takofshim të mërkurën ardhshme.